këtu punohet. Besoj dëgjohet kjo gjë. Ju thash që në prezantim që do të bëjmë gjëra të mira sot që I shkojnë shumë për shtatë dhe festës së 14 marsit. Po. Kam të drejtë. Apo jo zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim të gjithëve. Për arsye që unë kam dorën pak të smur, kam vendosur që ti ta përgatisim këtu se për këtë punë janë shpikur këto zonja Vjollca. Po, ti trazoj vezët dhe gjalpin në mikser. Do me thënë ti ke hedhur vetëm vezë dhe gjalp këtu? Po, dhe kam një orë që I kam hedhur. Po. Kam 200 gram gjalp dhe 500 gram sheqer. Gjalpin e kam tretur pak. I kam hequr komplet atë shkumën e bardhë sipër. Jo të ftohtë në gjendje të vakët. Dhe I kam vendosur në një robot ku ka marrë trajtën e një salce. Mund të vidë ani dhe ta shohim. Po, me djemt mund ta shohim nga afër se çfarë bëhet. I kaloj këto letrat që na ndihmojnë. Ja, ku është? Pra, këtu. Çfarë krim? Po do të thënë kjo do një orë zonja Vjollca të rrihet kështu. Kjo po ta bësh me lugë druri, do të çikë më shumë se një orë. Tani varet edhe sheqeri, se sa kokriz është. Unë e zgjodha pak të imët dhe tani vazhdojmë për dhirë, se nuk do të lëmë kështu, se na ftohet. Dhe të lëmë edhe më gjatë? Duhet të jetë temperatura e enës, ke 36 gradë me temperaturën e trupit, 35-36 gradë. Pra asë mos të jetë e ngrot, asë po, të ndjesh ftohet. Nëse ne të razojmë në një enë, mirë do të ishte në enë bakri, dhe kjo është një recetë për afërsisht me bollokumet e Elbasanit, vetëm ndryshon pak raporti ke sheqeri dhe ke gjalpi. Nëse do të atrazoni me dorë, duhe I gjithë shpia të pak me raf tasin, bravo, tasin dhe me lugë druri, ku duhet të mbështete I luga në... Po mërë zënja vjëllë sa gjithë këta quna këtu, mos të adoni këtu? Po quna të ishef tani, të se dërë tani quna të ishin këtu. Isha vetëm unë. Ka marrë shumë pikë gjezi këtu. Tani që duhet mbajnë kamerat të përduar, vinë qunat këtu. Po, mirë më gjezi o nja vjollë ca si e, parsa nuk janë. Kur është fjalla për të ngrënë, lën kamerat edhe vinë me vrapë këtu. Gati, janë po, gjithë. Ja, ja, s'kan pa qunat, se kjo ishte në kuadrë të shakave. Po. Për arsye se nëse unë do të thosha qunave, nesër në shtatë, e qerek këtu. Këtu do ishin në shumë e vërtet. Po ishte gabimin. Po I ngacmojmë një çik, se po, tani dhe ka shërhatë do rrini. Ja, tani ka ardhë momenti që ne këtu, kur merë trajtën e një salce, sheqeri me gjalpin, mirë është që ne kur të t'i bashkojmë, ato të bëhen si qam qakizë. Kur e prekim e duar. Ose kur t'i fërkojmë, këshu mos ketë kokriza. Ne në këtë stat kemi ardhur dhe du të fillojmë tani, në një interval kohë me një largësi 2-3 minuta, do të hedhim nga një vezë, edhe vezët do të jenë temperaturë ambienti, jo të ftohta të nxjerra nga frigoriferi. Ja, hedhim një vezë. Në momentin që dhe veza asimilohet, përthithet nga gjalpi dhe veza, nuk janë kështu që të duket, jetë e dukshme, atëherë hedhim vezën tjetër. Ka shumë fare pak përbërës, si që zakonisht janë receta tradicionale, ka vetëm gjalpin, 200 gram, ka 500 gram sheqer, mundohuni që sheqeri tjetë sa më I imët, kemi 4 kokra vezë të plota, temperatura ambientin mirë është jenë vezë të fresta pshati, kusht është edhe për gjalpin ashtu, dhe pastaj do të marim 500 gram të plot me miell misri. Dhe ju garantoj për shijen, për cilësin, për rezultatin e recetës, është mielli dieta. Ky është mielli më I suksesshëm që ju mund të bëni dhe Revani. Unë kam bërë një Revani, po ishte kërkesa e disa zonjave që na I kujto ta shohim edhe një herë se si bëhet Revania. Jo zonjave të Elbasanit, ato nuk kanë nevojë t'ja mësoj unë se... E bëjnë gjithë dhe mirë do ishte madhe që në ta kishim një zonjë të Elbasanit këtu, I përshëndes dhe me një respekt absolut, se unë I kam shijuar po thuaj se në gjithë fëminin dhe rinin time, që ato janë mjeshtre, si ato nuk I bën kush, as bollokumet, as revanin. Por ne mundohemi që t'i afrojmë një që. Po,
Dhe tani, si është veza, është shumë mirë. Po, e shton. Tani, një vezë tjetër. Do të ruajmë një gjysmë lëvozhge. Këtu, se do të hedhim dy lëvozhga, veze, me finjë. Çfarë është finja? Është hi druri, i pastër kuptohet, s'ka më të pastër se ka kaluar temperatura mbi tërë. E sitim, se mos kena ato ciflat e zeza, e vendosim një lugë në një gotë, një lugë hi në një gotë, dhe me njëherë hiri të biri poshtë, dhe sipër do tjetë pjetë nonat dhe gjyshet tonë, jo, nonat jo, po gjyshet, se nonat kanë arritur dhe lavatricën, kanë larë me finjë që t'i zbardhin rrobat, ose i kanë zjerë me finjë. Po. Edhe në pasi del kjo ujë sipër, ne e kullojmë, vëmë një napë, ose një letër guzhine në një sit dhe e kullojmë. Ja, shikoni, këtu s'ka asë cipë, asë gjë, këtu ka shumë, unë do marë dy lëvozhga veze vetëm. Hedhim tani vezën tjetër, na duhe kjo interval kohë për të bërë këtë bisedë, sepse... është nevojshme që të rrihet mirë veza. Po, po. Dal nga dal. Do me thënë në fillim fare që mos ta harroj o zonja Vjollca dhe ta fiksoj, kishe vetëm gjalpin dhe sheqerin, që i kishe rraur një orë të tërë. Po, është... Pare të më do shtë adhe atërës kanë qënë për makineri dhe nuk i kanë bërdo për makineri. So, unë për shëbu personalisht vetëm nuk mund të marë për si për që ta bëja të punë. Pa më shumë e lopë qenë shumë Revania dhe bollokupet, po pa patur pjesar të tjerë të familjes, vetëm nuk është vështirë. Të lësh dorën të Revania. Mirë, ne shojmë grafikën në këto moment, ledzojmë së bashku të shparë në duhet, për të parë të gjitha, letëve të gjithë përbërësit për Revanin me miell misri, dhe cilët nuk janë shumë, si që shikojmë. Vetëm 200 gram gjalp, që duhe i vakët, si që patë, si që dëgjuat edhe nga zonja Vjollca, 500 gram sheqer, sa më i më dash më mirë, kemi 4 vezë që po i hedhim një nga një, do ruani lëvozhga veze, sepse do të hidhni 2 lëvozhga veze me finjë, dhe më pas 500 gram miell misri dieta, që gjeni jo vetëm miell misri të verdh, po edhe të bardh, gjeni gjithashtu miell dieta, miell integral, miell thekre, që ju të gatuani shëndetshëm dhe të sigurt që do të arrini rezultatin e duhur me këto produkte. Një Revani, kam thënë, po bëhen ëmbëlsira, është ditë feste. E nisim që të ejnë neve, 14 marsin. Ta mbyllim javën si duhet. Për 8 marsin, se me ndotë të ta bënim dhe të hënën, dhe të ejnë të bënim dhe të premë të, po shpuna kështë e qërë, do e hynë të në trupin të kështë e qërë. Si t'ja bëjmë që t'a pëlqen sheqerin? Jo, duhet jemi pak të kujdesshëm, e vërtet. Kështu që e racionojmë, ama këto 2 ditë mendoj se zonja Vjollca do na bëj ëmbëlsira. Sot paktën e nisëm si duhet, po i themi pragur e fundjavës, se e idi aty është. Ma di këtë diskutim, po bëni me stafin, që se shumë shpej po i këndit, data 11 sot, kur hyri Marsi i ku gjysma, këtë jave mbyllim gjysmën e Marsit. Fletët e kalendarit, tak, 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 grisën për shef në vetë. Për ty është shumë mirë, pa për ne shkretët, ato fletët e kalendarit, kanë fillut numërohen. Ambiozës është pa dhe është mirë për ne, po hë, fillon, filloj shqetsimet, jo më dollën rrugat, po më dalin finjat. Ka dalin? Finjat kanë filluar. Ty? Po, më kanë dal një trefie, se i ruaj, sho. Është e frikshme për mua, po qatë bëj. Po dalin më zënja Vjollca, ka plot që dalin dhe herët? Shqipe qa krejt mirë është. Se mirë ka dalin. Po kjo hajtë si puna kekut? Po hajtë, kjo mund hajtë që tani. Kështu që mos të pastrojmë enë në fund. Është bërë salsa e mrekullueshme. Kremi. Hedhim dhe këtë vezën. Na u desh kjo pushimi që bërë tani për këtë rrasë. Se ka tërkohë, me mund zonja Vjollca që ka një orë këtu me këtë. Dëgë zhurëm pa parë. Një orë, ka shku një orë i gjusë. Që të temi e forë. Po shushur janë këto pajisjet moderne që në ndimojnë të barëm punë shpetë.
ta bëjmë punën si duhet dhe të mos lodhemi. A, sa lezet që më duke të flerë me të lullet. Ka marrë Lindita i kështë vëmë me gjalpe, me gjitha më kështë vëmë për para. Po. Bravo, Lindit. Pra ne të duham shumë. Unë e zonja Vjollca, cilin miell misri do përdorim? Të bardhin apo të verdhin? Mund të përdorim dhe të bardhin dhe të verdhin, mund të trazojmë dhe të dyja. Shumë. Kështu që si pas preferencave. Mirë. Si duash ti. Po mirë, trazojmë. Nëse ti dëshiron. Do t'i trazoj, por t'i dhëm garanci zonjave që është i njojtë, është i njojtë. Në regull, ashtu. Se zakonisht me dverde keni bërë. Nduke se dverde për mërë në kaluar, pa. Po. Miell misri i bardhë për përdorim të përditshëm. Më jepa të verdhën. Apo këtu, të verdhën, a? Të verdhën? A, këtë? Këtë që e matë? Dhe të qikë më shumë miell të verdhë. Unë gjoja, po mbaj kështu si regjim që thoni ju të dashur miqë. Po pash dje një video shumë të bukur që shpjegon të shumë. Dhe më ngjante ajo vajza. Nëse dikush ma fshehet Revanin sot, unë do përfundoj si kjo. Nuk e di, jam ndihmon dot regjia, është një vajzë që hipën mbi frigorifer. Ta shohim bashkë. Realisht si ajo do përfundoj pa ma fshehet. Se ma bën një kritik dje kur po haja diçka, një gjë me brumë. I thamë, apo ti sigurisht e me dietë? Ta është lërë se e kemi prishur ka të ditë. Të të vdesësh për nepsë. I hodha pak të bardhë, se lezetin e ka ke miell i verdhë. Një di vëktuan se dhe duhet kjo pamja e bukur, që ta mbajmë mund mirë të gjithë që përdorëm. Pritë, së kemi mbaruar. Para se të hedhim miellin, do hedhim dy lëvozhga me finjë. Pra, e thamë se që ishte finja. Do ma tregoni video, në të tregojem visave, sa u thash. A, keshi, po, fix, ashtu jam d'akordon. Ta shojmë procesin dhe pas taj tregojem video. E shkurtër është, nuk marim shumë. Pun sekonde është. Ja, ku është me zonja Vjollca, shikoje pak si qëfar majmuni u bë. Se dikush i ka fshehur biskotat. Po? Dhe ja që ja dolim banë. Të lumët, moj vajzë. Me zgjuar me e u, po e deshe e mbëllësirë nuk ta merë njëri jo. Bravo. Ta ne kam i pyti jo. A i kërcimi. Pas e qenë frigorifer, kolaj. Ti ke bërë në njërë këshu kur ke qenë e vogël? Që i merja gjërat këshu? Po. Po. Shkoja dhe e haja për qefit tim atë që doja fsheur azi. Kam qenë një shejtan i vogël fëmijë, që ditë shme. Gjushja ime, kam qenë ca çokolata, kur kem qenë e vogla. 520 lekëshe, me lekët e vjetra. Po që gjysha ime kështë shumë për turp të vinë të njerin të shpi, dhe mos taj që raste me liker, qokolat, biskot, e qaj e ka që nëtë. Dhe të kyqura, si për këti kyqit ishte një sirtar. Sirtar. Më sirtari këtu, kjo ishte e me. Bravo. Ky ishte sirtari gjyshes që kishte gjyshe këto. Gjyrat e veta, besoj. Gjyrat e veta për qerasur, jo për... Mund të ruante në i kavanos liko që ne i këshim baruar, ajo i kishtë aty. Dhe unë që bë unë, blezër dhe mi jo. Hiqja sirtarin lartë, merja kavanosin, baroja punë, qokolatat, kur shkon të gjyshe, ua, unë këte kam me kyqë. Po, po. Një ditë kur ishte me të mirë, a i thash, e kam bërë unë. A e të regodhë? Po, ti mi dënë folë, ta se nëna ty t'i jebë vetë. Po, pra, sa i që ke lotë këtë? Ndërkohë gjyshja mund këtë menduar, qunat e kanë bërë këtë punë, nipat e kanë bërë këtë punë. Besa jo. Nuk e akuzoj do të vlezrit, i bëja unë. Po jo, vërtet, në fëmiri dhe unë kam që shumë qapë këna. Stani duar, mund t'a bëjmë dhe me lukë druri, po unë vazhdoj t'a kemë dorën pak pa qefë. Do lukë? Jo, mje pa t'lukën atje. Më dhatë. Kremit s'ke që thua, është bërë special. Ta provojmë, ta bëjmë, po e shiko, sa tjetë pak konsistenca jo shumë e plotë, po e bëjmë këshu pastaj, do ta bëjmë me lukë druri. Mirë. Ashtu e bëjmë.
Ja, dhe mielli misri dieta që I shtohet recetës së mbëlsirës që po përgatisim një revani me miell misri. Kemi bërë gati tepsin. Të lyer me gjalp. Do ta pudrosim me pak fare miell. Ne I përzim të dy llojet, edhe të bardhin edhe të verdhin, siç e pat. Mirë. Ta shohim edhe një herë tjetër grafikën. E shohim. Për të gjithë ata që sapo kanë ardhur, çfarë na duhet për revani me miell misri? Na duhen 200 gram gjalp, 500 gram sheqer, 4 vezë, Na duhen 2 lëvozhga veze me finjë dhe 500 gram miell misri dieta që ta bëni si duhet të mbëlsirën. Dhe I shtojmë kështu pra lugë. Ne dal nga dal po mbërim në fund të kësaj pjese. Nuk e di se si do ja bëjmë zonja Vjollca, do të thënë kjo do vazhdoj të rrihet edhe ca me miellin edhe sa. Absolut, edhe sa minuta kemi? Po, 9:16 është ora, diku te 2-3 minuta maksimumi kemi. Mos u shqetëso fare. Do të thënë në këto 2-3 minuta mund ta shohim që do vendosim në tepsi. Shumë mirë, në rregull. Që ta shohim në lugë druri të madhe. Ta sjellim tani. Këtu. Ta përzijem me dorë, thua? Me dorë? Jo, nga që mërë jo, edhe me dorë mund të përzijet, s'ka absolutisht asgjë të keqe. Bollokumet. Bollokumet bëhen me dorë? Edhe me dorë, sepse temperatura e dorës transmetohet edhe po shumë e lodhshme. Është tjetër gjë luga kështu, gjithmonë duke mbështetur shpinën e lugës në anën e enës, mirë është që kjo enë tjetë enë bakri, një enë që ruën temperaturën. S'kemi bakri edhe në qelqe. Nërsa balokumet bëhen vetë me dorë, thua? Jo, jo, me lugë druri me dorë, po nga e kishe... E zgjedh vetë, si të duash. Nga kishe përfundove me dorë. Unë kam bërë dhe kështu. Po mirë. Jo, më mirë kështu, zonja. Sa mirë mori volum nga vezët, ë? Shumë bukur. Sa më pëlqejnë mua këto brumrat, o zot. Si krem. Fundjava përpara dhe pak, nesër është e premte. Nesër nuk e di çfarë do të cilë zonja Vjollca, nuk I tregoj dot se as unë nuk e di. Po, do të ketë me siguri një gjë shumë të mirë për të na ofruar. Dhe ashtu si që ajo me ndonë zakonisht që para të shtunës e të djeles, të ketë një gjë speciale për të gjithë ju, një ide sa më të mirë. Aty të rrotullohemi, ke ditë e verës, pra. Qëfar do bësh për ditë verë të zonja Vjollca në shpintë? Në shpintime. Tani, në faktu... Dhe që do gatuash, pra? Në shpi? Në shpi? Ja, së mbëlsirë, se... Po, mbëlsirë... Do I penjimin e vetë edhe kjo. Nuk do bëj balakume. Këtu ke kjo revania dori. Kjo së duhet më? Ja. Shumë. Aha. Ta provoj njërë se të se kam provuar. Hale. Keni ankesa? Shumë e mirë. Ndjet ajo aroma e gjalpit. Dhe shia e mirë. E mbëlsirës të sheqerit. Shumë e mirë. Do me japësh edhe një lugë miell për arsye të vezës dhe këtë gjysmën e lëvozhgës e kisha shumë të madhe. Po. Aman ka dalë shumë si një shkumë e mirë, krem shumë I mirë. Jemi drejt fundit. Dhe tani, drejtë në tavë dhe në furnë temperaturën 170 gradë për 50 minuta deri në një orë. Ne do të shkëputemi pas pjesës së parë për ofertat e BCTV-s. Nxitoni, bëni telefonatat tuaja sepse përfitoni në ofertë produktin në hapësirën që keni këtu në Rreze Dielli.
Dhe më tej ne do të jemi sërish bashk për të vazhduar me recetën e dytë, do të shohim se çfarë do të na bëjë zonja Vjollca në vazhdim. Po. Do bëjmë përsëri një recetë verore. Ku frikasen ne e shohim edhe në trajtën e një kremi me mishingji, por dhe me barishte, si që janë qepte njoma, erzat, madanos, kopër, mund të përdorni dhe vetëm njërin për tyre, plus dhe me salat marull. Këtë do të sjellë sot. Frikase. Këdhe një qik tezër. Po pritë me pritë, kur shta. Unë do të lëjnë qik ty, po ja i shumë. Ja, pra. Dhe akord, ne furën e kemi ndezur, e kam vetur për të larë, zonja Vjollca. Këtë e ke përpis? Jo, e prej kam e lugë dhe thash po e për të larë. Hek se me spatur mund të nëzirim më kolaj. Direkt. Shije një qik? Më duhet të mbyllim, po e kuptova, regjia keni shumë të drejtë, se minutat kanë ndikur. Shef, e lava mirë e mirë. Kujdes. Do të mbyllim sepse është koha për të shkuar tek visi gjithnjë. Shumë bukur dhe ne vetëm do ta vendosim në furrë tani. Të lumtë zonja Vjollca. Mirë. Shkojmë atëherë, shkojmë tek ofertat, teksa shtrojmë vetëm pjesën e brumit pra të Revanis dhe vendosim në furrë në 170 gradë, mos e zonja Vjollca? Po. 170 gradë. Takohemi vetëm pas pak së bashku.